Shikues të nderuar, ju përshëndesim nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Disa nga rrugët dhe rrugicat e lagjeve të vjetra të qytetit të Durrësit, veçanërisht ato të zonës prapa Pallatit të Kulturës, kanë nisur të rehabilitohen. Ato ishin në gjendje shumë të amortizuar, duke u bërë problem për qarkullimin normal të automjeteve dhe lëvizjen e njerëzve. Rehabilitimi është duke u kryer me anë të fondit prej 5.5 milion lekë, ndërkohë që projekti që është duke u zbatuar synon të ruaj pamjen tradicionale që rrugët kishin. Mustafa Varoshi është emri që mban një nga rrugët më të vjetra por edhe më të rëndësishme të qytetit të Durrësit. Prej vitesh në këtë aks nuk vihej dorë dhe degradimi i saj e kishte bërë atë thuajse të pakalueshme. Por që nga data 4 qershore këtij viti, për rikonstruksionin e saj por edhe dy degëzimeve të tjera të kësaj rruge, të rrugës së Kuminit dhe të Petraq Boshnjakut, është lëvruar një fond me një vlerë mbi 5 milion lekë. Shtrimi i kësaj rruge, ndryshe nga pjesa dërmuese që janë të shtruara me asfalt, po bëhet me gur dekorativ duke i dhënë një pamje krejt ndryshe. Momentalisht, pas shtrimit të pjesës mbrapa Pallatit të Kulturës Aleksandër Mojsiu, po punohet ritmikisht për gërryerjen e asfaltit të vjetër, shtrimin e tubave kulluese dhe vendosjen e pusetave në gjysmën e rrugës pranë godinës së postës shqiptare. Afati i përfundimit të këtyre punimeve është parashikuar 60 ditë. Temperaturat e larta të këtyre javëve kanë sjellë edhe rritjen e numrit të fëmijëve, të cilët shfaqin në shqetësime që lidhen kryesisht me çrregullimet e aparatit tretës. Këto çrregullime, të cilët përfshin edhe temperaturat e larta, shkaktohen nga virozat e stinës, të cilat kanë sjellë shtimin e vizitave në Spitalin Rajonal të Durrësit. Mjekët pediatër këshillojnë marrjen e masave nga prindrit që fëmijët e vegjël ta kalojnë sa më lehtë këtë periudhë problematike. Temperaturat e larta shtojnë numrin e fëmijëve në urgjencën e pediatrisë së Spitalit të Durrësit. Prindërit të shqetësuar nga simptomat që paraqesin fëmijët, si temperaturë e lartë, të vjella apo diare, gjenë menjëherë mbështitje tek bluzat e bardha. Doktori pediatër Arjan Deveja jep këshillat për të gjitha nënat, këshillat të cilat duhen zbatuar me përpikmëri për të shmangur në këtë mënyrë prekjen nga virozat të fëmijëve. 0 deri në 6 muaj. Fëmia nuk duhet të ekspozohet në mënyrë absolute direkt me rrezet e diellit. Shumë nëna dalin të japin me rrezatin fëmijës dhe dalin në ekspozim të diellit. Është më së e gabuar. Në hije po, në çadër jo, se e merr dielli e merr rrezatimin me reflektim. Duhet që këto fëmijë gjirin e nënës ta kenë të freskët. Jo nëna të mbrojë gjithë ditën në diell e të vi pastaj të japë qumshin e nxehtë, ku fëmia fillon çrregullimet me barkë, me të vjella, me të tjera probleme. Nëna duhet të japë ta freskojë gjirin 2-3 minuta përpara me qese akulli dhe pastaj të vër fëmijës. E dyta, fëmijët mbi këtë moshë, të cilët duhet marrin përsëri ujin dhe do mendoja dhe do sugjeroja jo ujë të tavolinës, po ujë të freskuar të frigoriferit. Jo të ftohtë, akull, po ujë të freskuar të frigoriferit. Nuk do të ndaloj ujë. E dyta, të gjithë nuk do të hajmë ushqime të rënda që e vën në një punë suplementare të sistemin tretës për të tretur ushqime të rënda që janë dhjamrat, yndyrnat, që janë mishi kuq, që janë produkte të tjera, fasule, thjeshtë dhe të tjera, që janë shumë vështira për të tërën nga fëmija. Atëherë duhet marrë perime dhe fruta. Tjetër, ambienti, unë dhe përvoja ime edhe si mjek i vjetër, shoh që në gjithë botën, ne shqiptarët ndalim ndryshe, në gjithë botën, thuhet, temperatura ambientit ku dorri fëmija është 16 deri në 20-22 gradë. Duket paradoks dhe shumë vetën që më dëgjojnë të shitë dhe thonë, qa flet ky, si e hedh ky këtë ide. 16 deri në 22, le të hapin internetin, le të hapin libret të shikojnë. 16-22 gradë dhe të rritë temperatura ambientit ku dorri fëmija dhe familjarës aty e ndjen vetën shumë të qetë. Ne imbajmë fëmijët në ambientet të nxehtë, hapim dyert dritare, dëgjojë korrente. Jo, duhet të jetë temperatura 16-22 që ta ruajmë nga vapa e madhe. Në këtë temperaturë, ky fëmijë me 16-22 gradë i kryen procese metabolike në mënyrë të përsosur. I kryen të gjitha reaksionet e organizmit në mënyrë të përsosur. Ajo që është vënë re këtë vit sipas mjeku Deveja, ndryshe nga sezonet e kaluara, është që fëmijët paraqiten me komplikacione në rrugët e frymarrjes. Ndërkohë që vitet e tjera në të njëjtën periudhë kishte fluks fëmijësh me diare, të vjella dhe temperaturë të lartë. Mjeku theksoi gjithashtu faktin që këtë sezon nuk ka patur fëmijë të shtruar me helmim nga ushqimet.
Partia Demokratike ka denoncuar sot urdhrin e lëshuar nga Ministria e Shëndetësisë për testimin e infermierëve. Gazelia Blutri Tansheu ka theksuar se lajmërimi për testimin është bërë në fshehtësi të plotë për të shërbyer si mjet arbitrar seleksionimi dhe presioni mbi personelin shëndetësor. Sheu ka kërkuar që testimi të anullohet dhe të pritet hyrja në fuqi e ndryshimeve të fundit ligjore, si dhe përcaktimi më tej një procedure të qartë dhe të plotë për edukimin e vazhdueshëm të infermierëve në bazë të së cilës duhet të procedohet. I ashtu quajtur testim, iniciuar si një mjet seleksionimi arbitrar dhe presioni i personelit shëndetësor, u rishfaq përsëri. Urdhri i infermierëve, shërbimet universitare, fakultetet përkatëse e tjera, nuk kanë asnjë njoftim dhe nuk kanë marrë pjesë në përgatitjet përkatëse për këtë proces. Ky proces kërkohet të realizohet pa pritur opinionin gjykatës së lartë ndaj ankesës së urdhrit të infermierëve për këtë iniciativë. Dhe për më tepër, e gjithë kjo kërkon të kryhet pikërisht në këtë periudhë kulminante pushimesh, pra jashtë vëmendjes së opinionit publik mjekësor. Ne kërkojmë anullimin e këtij procesi testimi, pritjen e hyrjes në fuqi të ndryshimeve fundit ligjore, si dhe përcaktimin më tej të një procedure të qartë dhe të plotë për edukimin e vazhdueshëm të infermierëve, në bazë të cilës mund të procedohet në hapat e mëtejshme. Lagja minatori e qytetit të Bulqizës vjen të ketë probleme serioze me ujin e pishëm. Niveli i ndotjes atje është aq i lartë sa që prej disa javësh uji është i papërshtatshëm për të konsumuar. Banorët thonë se për shkak të rrjetit amortizuar uji i pishëm përzihet me ujrat e zeza, duke u bërë edhe rrezik për shpërthimin e sëmundjeve infektive. Ndërkohë, pavarësisht se gjendja njihet nga autoritetet vendore, masat për të ndërhyrë dhe eliminuar burimin e ndotjes kanë munguar. Lagja minatori në qytetin e Bulqisës vijon të pushtohet nga ujrat e zeza të cilat vërshojnë para pallateve të banimit. Shumë herë banorët e kanë ngritur këto problem si në median tonë vizive, edhe në instancat përkatëse shtetërore, por ende nuk kanë gjetur një zgjidhje. Siç mund ta shihni në pamjet filmike, ujrat e zeza janë ngado të shpërndara dhe fëmijët lozin pas një kufizim mbi to. Banorët thonë se në këto kushte, kur temperaturat janë shumë të larta, mund të rrezikohet ndonjë epidemi. Gjatë fushatës elektorale, kryetari i zgjedhur i bashkisë Bulqisë u ka premtuar se problemi i ujrave të zeza do të zgjedhet së shpejti dhe banorët shpresojnë në mbajtjen e fjalës së dhënë. Se jam i shef, problemi të ishe vetë, nuk është nevoja. Ate i kemi lemru në 100 herë, nuk është asnja. Vinë në pastren, hekin që të ka pakën, e rëgullën, hikin e kemi rëgullu. Vjen darë ku ujtë, prapë delate. Prisa ditë? So, kjo u bo ka dy jaf njerë si është pa rëgullu. Se vinë ka njerë rëgullën, këshu, ka i ditën. Po qendra shtensore kemi njëftu? Jo, jo, qendra shtensore, jo, kemi lemru vetëm të për gjithësat. Komunale. Qa u kanë thonë, njerë dhe vim, njerë dhe vim, njerë, s'kemi qa mi bonë se... Me ujt kemi pasën e vjetë, ku aqova shishen me ujt, me ndërë me fleshka pisliku, atërë e erdhën e ndrejqen. Ujt i barë, ujt e zeza për dhjesht e bashkë. Të shtresim jetë prap të urbul vjen ujti, prap i këni vëllë ujti, prap o përdi ujti me pisliku. Po gjina afër, 100 herë kemi shko, 100 herë, njësa u këmë shishen atërë e erdhën vjetë. Si mjetë prap, s'ka shtetër gjallë. Nuk ka shtetë, pëse lodhe një kotë, mështu lodhë një kotë iqë. Po e rejni që të i kalla majtë knashen në ujnë, është ne. Tu ka 2 vjetë që këto nuk nalë në masë dhjetë. Banorët e lagjes minatori në Bulqisë kërkojnë edhe nga drejtoria e shëndetit publik të marrë masa urgjente për tejkalimin e kësaj situata alarmante, pasi si pas banorëve uji në çezmat e tyre shkonin ndotur. Spitali Gjirokastrës ka marrë masat e nevojshme në personel dhe medikamente për të përballuar fluksin e vizitave si rrjedhoje virozave të sinës së verës. Megjithatë, deri tani situata është brenda kufive normal. Pjesa më e madhe e vizitave kanë qenë nga fëmijët e vegjël, të cilët kthehen nga pushimet me temperaturë dhe shqetësime të aparatit tretës. Por sipas mjekëve, fundi i këtij muaji pritet të sjellë një rritje të vizitave, pasi virozat e sinës janë tashmë në qarkullim. Me ndryshimin e shpesht të temperaturave jemi të gjithë të riskuar të prekemi nga virozat, duke qënë se luatit e temperaturave janë goxha të mëdha. Përveç kësa jemi edhe në sezonin e virozave, kështu që ekziston mundësia për të prekur nga virozat e sinës së verës. Fëmijët janë pacientët më të shpesht nga problemet e sinës, por deri tani nuk janë shënuar rastet e rënda. Është shprehur shefi pavionit të pediatrisë në spitalin Omer Nishani, Zoti Lambi Dilo.
Tashi gjatë periudhës verës, ne kemi qenë në një situatë normale, kështu të zakonshme, nuk ka patur sëmundshmëri, pavarësisht që temperaturat kanë qenë shumë të larta, edhe sëmundshmëria ka qenë shumë e pakët. Bile mund të them gjatë 10 ditëve, ne s'kem patur asnjë të shtruar në pavion. Tashi ka një 2 ditë që kanë ardhur, gjirokastrit i kanë qenë me pushime në Saran, në plazhe, kështu, dhe kanë ardhur me barke me të vjella, po mund të numërojnë gjatë tyre 3 ditëve një 4-5 raste. Nuk ka patur shumë sëmundshmëri. Gjirokastra shquhet për sëmundshmëri shumë të ulët, se kjo lidhet me kujdesin, me interesimin për shëndetin e fëmijës dhe të gjitha këto. Gjatë kësaj periudhe, pavarësisht që ka qenë kështu e qetë, kemi pasur raste sporadike të ralla, raste të ndërlikuara me komplikacione, të cilat lidhen më tepër një rast me kalazar, me leishmanioz, sëmundje shpretkës, dhe që u dërguan Tiranë për të vazhduar mjekimin, se mjekimi është i gjatë një muaj e gjysmë dhe kushtet tona këtu nuk janë për të mbajtur një fëmijë një muaj e gjysmë, sepse mund të kryqëzohen infeksioni, të marrë një infeksion tjetër. Dhe një rast tjetër që ka qenë fillimi i meningitit. Po në përgjithësi, situata në përgjithësi ka qenë shumë e qetë bile për periudhën. Zakonisht nga gushti fillon sëmundshmëria, edhe sidomos të fëmijëve që kanë shkuar në plazh. Ka dhe raste edhe rastet e virozave që janë, ose enterovirozave, do me temperaturë barke të vjella, ose me temperaturë bele të lartë, fëmi edhe të rritur që quajmë ne 4 vjeç deri në 14 vjeç, po thuaj se nuk ka patur. Kështu. Edhe numri vizitave nga mjekët e rojës gjatë 24 orëve ka qenë i ulët relativisht, do me thënë 10 deri 15 vizita në 24 orë. Me iniciativë të ambasadës së Britanisë së Madhe në Tiranë, shtëpia e fëmijës në Shkodër ka marrë një sasi ndihmash materiale, kryesisht veshje dhe lodra për jetimet që strehohen aty. Ambasada britanike çdo vit organizon një kamp për fëmijët e kryeqytetit dhe ishin pikërisht ata fëmijë që me punët e tyre artistike nga materiale të riciklueshme mblodhën të ardhurat për ndihmat që shkuan drejt shtëpisë së fëmijës në Shkodër. Konsulata Britanike në Tiranë ka vizituar fëmijët jetim në shtëpinë e fëmijës parashkollor 3-6 vjeç në qytetin e Shkodrës, në shenjë solidarizimi me atë çfarë ndodhi në këtë institucion pak ditë më parë. Përfaqësues të konsulatës britanike kanë shpërndar lodra për këta fëmijë. Arsye ardhjes kemi mbledhur fonde për fëmijët e kësaj shtëpie të fëmijës në Shkodër dhe kemi bler dhurata të cilat duam t'ju adhurojmë fëmijëve në mënyrë që ata të kalojnë një verë aq të gëzuar saç kalojnë fëmijët e kampit ton veror që ne bëjmë në bashkëpunim. Këto fonde janë mbledhur nga fëmijët që marrin pjesë në këtë kamp. Fëmijët kanë bërë punëra artistike, të cilat i kanë shitur dhe me legët që janë grumbulluar kemi shkuar së bashku, kemi bler lodra dhe do ju adhurojmë fëmijëve. Mirpo, për arsye privatësie, media nuk mund të lejohet brenda sot. Ky kontribut që po jepet është i vogël, por në kuadrin e thirrjes të gjithë fëmijëve që sot janë në gjendje të mirë apo të prindërve të tyre, që ta harojnë atë egoizmin për të parë unë dhe tin brenda familjes, po për të ndihmuar sado pak, për të ndërgjegjësuar që ka dhe ca fëmijë në këtë botë që nuk e kanë mamën dhe babain, që nuk e kanë atë ngrohtësinë dhe kanë nevojë qoftë edhe për diçka më të vogël, qoftë edhe për të treguar që ne jemi të gjithë për t'i mbështetur ata. Dy javë më parë fëmijët e kampit veror 7 deri në 12 vjeç që ndodhen në linjë të Tiranës përdoren materiale të riciklueshme për të ndërtuar vepra arti, të cilat në një event të organizuar në një ankan të hapur u blen nga prindrit e fëmijëve pjesëmarrës në këtë kamp, ndërsa të ardhurat ju dhuruan shtëpisë së fëmijës në qytetin e Shkodrës. Në qytetin e Lezhës ka nisur procedurat për plotësimin e formularit A2 nga maturantët që duan të ndjekin studimet e larta në një nga universitetet publike të vendit. Fillimisht ata duhet të kryen pagesën e tarifës së caktuar, ndërkohë që në sistemin e të dhënave do të kryhet edhe regjistrimi i pikëve që secili maturant ka marrë në provimet e maturës shtetërore. Në fund maturantët do të zgjedhin edhe programet e tyre të preferuara të studimit. Të gjithë maturantët apo kandidatët për shkollën e lartë do të mund të plotësojnë online pikët të fituara në çdo lëndë, për të bërë kështu për llogaritjen për degët që ata mund të fitojnë në bazë të pikëve të grumbulluara në total dhe duke krahasuar ato me pikët të fituesit të fundit të vitit të kaluar, për të krijuar një ide se cilën nga degët mund të fitojnë.
Drejtori i shkollës profesionale Kolin Gjoka në Lezhë, Bart Dëgjonaj, u shpresën nxënësve po ju jepet e gjitha asistenca nevojshme si për përllogaritjet e pikeve, ashtu edhe për çdo kërkesë që lidhet me aplikimin për shkollën e lartë. Ai u bën thirrje kandidateve për shkollën e lartë që fillimisht të paguajnë tarifën e përcaktuar nga ministria, faturën e së cilës mund ta shkarkojnë nga faqet zyrtare e MAST ose ta tërheqin pranë shkollës, dhe shumën prej 2000 lekësh të rinj ta kryejnë pranë postës ose në një nga bankat e nivelit të dytë. Deri më tani maturantët janë njohur me paketën informuese, çdo ditë po asistojmë dhe po ndihmojmë për të llogaritur pikët në bazë të formularëve dhe deri në publikimin e kalendarit me datat për plotësimin e pikëve mesatare në sistem dhe formular A2, maturantët dhe kandidatët, them kandidatët sepse mund të aplikojnë edhe ata që kanë aplikuar vitin e kaluar por nuk kanë fituar ose janë tërhequr vetë, bëjnë planifikimin për renditjen e degëve duke u mbështetur në pikët që ata grumbullojnë ose fitojnë, krahasuar me pikët e fitusit të fundit të fazës së vitit 2014, që sot mund shkarkojnë vetë maturantët faturën për arkëtimin në banka ose tek posta shqiptare. Fatura është prej 2000 lekësh të reja, por këtë ndihmes e marrin edhe këtu tek ne, nëse dikush nuk e ka mundësinë që ta shkarkoj. Shkolla do t'i asistojë nxënësit edhe ditën e plotësimit të formularit A2. Ndërkohë Dëgjonaj edhe një herë tjetër ju ka bërë thirrje të gjithë nxënësve që kanë përfunduar arsimin 9-vjeçar, që të shohin me prioritet mundësinë e regjistrimit në shkollën profesionale, pasi përveç godinës së re dhe bashkohore që po ndërtohet, do të ketë edhe degë të reja, që janë një mundësi e mirë punësimi në të ardhmen. Qeveria dhe Ministria e Arsimit këto dy vitet e fundit i ka dhënë një rëndësi tepër të madhe shkollave profesionale, pasi tregu i punës kërkon persona me formim profesional, ndërsa specialistët e këtyre fushave përgjithsisht mungojnë, pasi të rinjt kryesisht janë të orientuar drejt shkollave të larta, një fakt i cili e shkruan një problem të vërtetë për të gjithë shoqërinë, pasi tregu i punës ofron mundësi vetëm për një numër të kufizuar personash, në një kohë që kërkesa është tepër e lartë. Kalojmë tani të kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Para pak kohësh në Itali u zhvilluan zgjedhjet rajonale dhe administrata e re e rajonit të Puljas ka zhvilluar një takim me drejtuesit e sindikatave kryesore. Në qendër të takimit ishte diskutimi i bashkërendimit të politikave të zhvillimit ekonomik rajonal me qëllim që të ndihmohet biznesi dhe punëtorve të garantohet një ardhmë sa më e sigurt. Zhvillimi ekonomik rajonal do të jetë në qendër të vëmendjes së administratës së re të rajonit të Puljas në Itali, duke përfshirë edhe presidentin e sapo zgjedhur të rajonit, Michele Emiliano. Në fakt, ky i fundit ka nisur zhvillimin e takimeve me grupet e interesit, me qëllim që të hartohen plane që do të marrin mbështetje sa më të gjerë. Rajoni i Puljas është në mesin e procesit të përgatitjes së buxhetit rajonal për vitin e ardhshëm, ndërkohë që pritet edhe marrja disa iniciativave të rëndësishme ligjore për të nxitur disa drejtime të rëndësishme të biznesit prodhues. Për këtë qëllim, presidenti Emiliano ka zhvilluar edhe një takim me sindikatat më të mëdha që operojnë në Pulja për të marrë edhe mendimin e tyre mbi procesin e nisur të reformave, të cilat padyshim prekin edhe marrëdhëniet në punë. Sindikalistët u shprehen pozitiv për këtë zhvillim, ndërkohë që theksuan se është e rëndësishme që zhvillimi ekonomik të sjellë edhe garantimin e vendeve të punës, pasi janë vendet e punës ato që sjellin rritjen e konsumit dhe nxjerrin e vendit nga kriza. Palët janë dakord që takimet të tilla të jenë edhe më të shpeshta, me qëllim që alokimi i buxhetit dhe fondeve të tjera publike të kryhet në atë mënyrë që të ndikojë në ruajtjen dhe shtimin e vendeve të punës. Veprimet e armatosura të shtetit islamik e kanë shtrirë ndikimin e tyre edhe brenda territorit turk, duke bërë që Ankaraja të njoftojë përditjen e masave të sigurisë përgjatë kufirit me Sirinë. Qyteti turk i Suruçit, i cili gjendet pranë kufirit sirian, u godit nga një shpërthim kamikaz i cili la më shumë se 30 të vdekur. Drejtuesit më të lartë të shtetit turk e kanë dënuar sulmin, ndërkohë që kanë lajmëruar forcimin e kontrolleve në kufi për të parandaluar hyrjen e militantëve të shtetit islamik. Turqia ka njoftuar vendosjen e masave të rrepta të sigurisë përgjatë kufirit të vet me Sirinë pas shpërthimit të një bombe në qytetin e Suruçit, e cila shkaktoi 32 të vdekur e shumë të tjerë të plagosur. Kryeministri turk Ahmet Davutoğlu ka fajsuar në mënyrë të drejtpërdrejtë shtetin islamik për këtë akt të rënd. Qyteti i Suruçit në Turqi gjendet fare pranë kufirit me Sirinë,
në rajonin e Kobanit, ku ende vijojnë luftimet mes militantëve të shtetit islamik dhe grupeve të armatosura kurde. Shteti islamik, për shkak të pozicionit strategjik, gjithnjë ka kërkuar të marrë nën kontroll Kobanin, pasi kjo do ta ndihmonte për të kontrolluar gjithë kufirin me Turqinë. Por me ndërhyrjen e Shteteve të Bashkuara, Turqia lejoi kalimin nëpër territorin e saj të grupeve të armatosura kurde nga Iraku, të cilat hynë më pas në Siri e tani mbajnë nën kontroll Kobanin. Për këtë arsye, Shteti Islamik ka goditur brenda territorit turk me anë të një shpërthimi kamikaz, i cili ndodhi pranë një qendre kulture, ku ishin mbledhur qindra e qindra të rinj. Aktualisht Suruçi është kthyer në një kamp të madh qendrimi për 10 mijë asirian, të cilët janë larguar nga vendi i tyre për shkak të luftimeve, e pjesa dërmuese janë pikërisht nga Kobani. Kryeministri turk ka zhvilluar një takim me drejtuesit e agjencive të ndryshme të sigurisë në vend, e më pas ka deklaruar se masa edhe më të rrepta do të merren për të mbrojtur vendin. Fillimisht numri i viktimave nga shpërthimi u mendua se ishte 15, por hetimet e autoriteteve çuan numrin në 32, ndërkohë që të plagosurit janë mbi 100. Presidenti Recep Tayyip Erdogan pritet të thrasë një mbledhje të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, ndërkohë që më herët e quajti shpërthimin një sulm të pastër terrorist. Heqja e sanksioneve ekonomike ndaj Iranit ka bërë që vendet europiane të vijnë në garë se cili prej tyre do të mund të përfitojë më tepër nga rritja e bashkëpunimit ekonomik me këtë vend të lindjes së mesme. Zëvendës kancelari gjerman Sigmar Gabriel është bërë zyrtari më i lartë i një vendi europian që viziton Teheranin. Gjatë vizitës së tij në Iran ai zhvilloi takime me anëtarë të ndryshëm të kabinetit. Zëvendës kancelari gjerman në këtë vizitë të tij shoqërohej edhe nga një delegacion i dhomës së industrisë dhe tregtisë. Zëvendës kancelari dhe ministri i ekonomisë i Gjermanisë, Sigmar Gabriel, mbylli sot vizitën e tij 3 ditore në Iran, duke u bërë kështu për momentin zyrtari më i lartë i një vendi evropian që viziton Teheranin. Bashkëpunimi ekonomik mes dy vendeve ishte në majtë të agjendës së bisedimeve, një agjendë e cila nuk është se kishte edhe shumë pika të tjera diskutimi. Menjëherë pasi komuniteti ndërkombëtar dhe Irani arritën marrëveshjen për mbikëqyrjen e industrisë bërthamore të Teheranit, vendet evropiane janë vënë në garë për të përfituar nga potenciali ekonomik që ky vend i lindjes së mesme ka. Britania e Madhe, Franca dhe Italia kanë shprehur dëshirën për të ngritur në një nivel edhe më të lartë bashkëpunimin me Iranin, por me sa duket e para në këtë garë doli Gjermania. Kjo edhe për faktin se këto vende kanë patur gjithnjë marrëdhënie shumë të mira ekonomike. Për shkak të sanksioneve që u vendosën në vitin 2006, Gjermania ka qenë vendi i cili ka pasur humbjet më të mëdha. Sipas një studimi të dhomës së industrisë dhe tregtisë së Gjermanisë, kjo i ka kushtuar më shumë se 10.000 vende pune ekonomisë gjermane, për shkak të pamundësisë për të shitur në tregun iranian. Marrëdhëniet e mira mes dy vendeve datojnë që nga koha e luftës së dytë botërore, e për dekada me radhë, Gjermania ishte partneri kryesor ekonomik i Iranit. Më shumë se 12.000 kompani gjermane kanë përfaqësitë e tyre tregtare në Iran, e shumë nga veprat e mëdha publike në Iran, duke përfshirë edhe centralet bërthamore, të cilat u bën shkak i sanksioneve ndaj tij, janë ndërtuar pikërisht nga kompanitë më dha gjermane. Aktualisht mendohet se afro 90% e pajisjeve mekanike dhe veglave të punës që përdoren nga industria iraniane janë me origjinë gjermane. Nga ana tjetër, Irani është aksioner në disa nga bizneset më të mëdha gjermane. Aktualisht Irani zotëron 25% të aksioneve të stabilimentit metalurgjik të konglomeratit Krupp. Njëkohësisht burimet natyrore, kryesisht në naftë dhe gaz natyrore, bëjnë Iranin një partner të rëndësishëm ekonomik. Zëvendës kancelari gjerman Sigmar Gabriel ka zhvilluar takime me ministrat kryesor të kabinetit iranian, duke përfshirë edhe presidentin e vendit Hasan Rohani. Zëvendës kancelari gjerman në këtë vizitë të tij në Teheran shoqërohej edhe nga kryetari i dhomës së industrisë dhe tregtisë, Erik Schweitze, një dëshmi e qartë e garës që ka nisur për të shfrytzuar potencialet që ofron ky vend i lindjes së mesme. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund ta ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si dhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund ta ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si dhe në paketën Trinj Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë ju mund të na ndiqni krejtësisht falas edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë dhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opcionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052 901 224. Faleminderit për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.